Nuk të vidë, po trajtojmë zhvillimin e përgjigjeve të pyetjeve 14 dhe 15 dhe në provimin e lirimit, lënda matematik, zhvilluar në qershor të vitit 2023. Ushtrimi 14. Jepet vargu aritmetik, minus 2, 1, 4, 7 dhe vazhdojnë kufizat e tjera. Sa është kufiza 6 e vargut, kërkesa A, dhe kërkesa B, shkruani formulën për kufizën e përgjithshme të vargut të dhënë. Po e shkruaj vargun i cili, tek i cili njohim 4 kufizat e para dhe po lëvënd për kufizën e 5 dhe kufizën e 6. Shpytëzoj faktin që është një varg aritmetik, do me thënë që kufizat rriten nga njëra tjetër me të njëjtën numër, ose zvogëlojnë me të njëjtën numër. Në rastin ton, mund të kuptojmë se si janë krijuar kufizat dhe zbulojmë që çdo kufizë i shtohet 3 për të marrë kufizën pasardhëse. Pra, në këtë mënyrë, mund të zbulojmë që kufiza e 5 është 10 dhe kufiza e 6 është 13, e cila është dhe vlera e kufizës për cilën është pyetja pare këti ushtrimi. Vazhdojmë me kërkesën B, shkruani formulën për kufizën e përgjithshme të vargut të dhënë. Pra, vargu ka kufiza në vazhdim dhe në një pozicion të caktuar kemi atë që e përfaqësojmë si një kufizë të panjohur A-N. Pra, kemi kufizën e parë A-1-shin, kufizën e dytë A-2-shin që ka vlerën 1, kufizën e katërt që ka vlerën 7, dhe vazhdojmë kështu me numrat të ndryshëm dhe e lejmë kufizën e përgjithshme me paraqitjen A-N, që në varësi të nesë mund të marrë emërtime ndryshme, për shembull A100, kufiza 100, A200, kufiza e 200. Pra duhet gjejmë një formulë që ne ta zbatojmë këtë formulë dhe të zbulojmë sa herë të duam se cila është vlera e kufizës që dëshirojmë. Pra nuk do rim të marrim të shtojmë 3 nga kufiza në kufizë për të arritur në kufizën e 100. Do jetë pikërisht kjo formulë që do të na ndihmojë. Atëherë kuptojmë një regull. Konkretisht, nga kufiza e parë që është minus 2-shi, në kufizën e 6-të, mund të kalojmë duke shtuar 5 tresha. Pra, për kufizën e 6-të, i shtojmë kufizës e parë 5 tresha. Po të marim të 4-të, për shembull. Kufiza e 4-të mund të merret duke i shtuar 3 tresha kufizës e parë. Pra rregulli është ky. Për të marrë një kufizë, për shembull kufizën e 8, do t'i shtojmë 1 më pak kufizës së parë, 1 më pak tresha. Pra, për kufizën e 8 duhet të shtojmë 7 tresha. Gjë që do të thotë, për kufizën A-N, ne duhet t'i shtojmë kufizës së parë tresha. Po sa tresha do shtojmë? Do shtojmë 1 më pak N minus 1 tresha. Pra le ta shkruajmë këtë fakt. A-N-ja do të jetë e barabart me kufizën e parë, të cilët i kemi shtuar treshat, që tregojnë hapin nga një kufizë në tjetrat, dhe numri këtyre treshave është 1 më pak se N-ja, pra N-1. Kjo është logjika për të arritur tek A-N-ja gjithmonë. Tani, s'na mbetet gjë tjetër veç se të bëjmë disa veprime këtu, konkretisht një shpërndarje shumëzimi dhe kemi A-N të barabart me minus 2 plus 3N minus 3, nga ku kufiza e përgjithshme A-N është 3N minus 5. Dhe me këtë, si që thash në fillim, ne mund të zbulojmë vlerën në çdo kufize. Për shembull, në këto që njohim, kemi kufizën e 5 që është 10. Si do zbatoheshe në këtë rast? Do zbatoheshe A5-a, baras me 3 shumëzim 5, që është 15 minus 5, dhe na jep 10-en që kemi dhe këtu. Dhe mund të gjejmë çdo kufizë që dëshirojmë thjesht duke zbatuar këtë formulë. Kalojmë në ushtrimi 15. Vini re me kujdes të dhënat gjeometrike në skicën më poshtë, ku AD baras me AC. Pra në figurë kemi konkretisht këto dy segmente të barabarta. Dhe AB baras me BC, janë pikërisht këta dy segmentet këtu. Pra këto janë të dhënat që merren nga skica plus dhe vlerat e dy këndeve këtu. Më tej kërkohet që duke arsyetuar, njehsoni masën e këndit ADC
që në figurë korespondon me këtë këndin këtu, ADC. Kjo është kërkesa e parë dhe kërkesa në vazhdim është a mund të pohoni që drejtëzat DC dhe AB janë paralele, pra DC dhe AB. Atëre fillojmë me arsyetimin për të gjetur masën e këndit ADC, të cilin e shikojmë si element të trekëndshit ADC. Trekëndshi ADC është një trekëndsh dybrinjëshëm sepse ka dy brinj të barabarta, logjikisht këndet e bazës do jenë të barabarta. Do t'i shfrytëzojmë këto të dhëna po pak më vonë. Për të arritur këtu ku duam ne tek masa e këndit ADC, na duhet të shfrytëzojmë disa element të trekëndshit tjetër ABC, i cili është gjithashtu dybrinjëshëm sepse ka AB të barabart me BC, gjë që do të thotë që këndet e bazës kanë masa të njëjta. Prandaj, për momentin, masat e këtyre këndeve le t'i shënojmë me X, dhe kështu kemi mundësi të gjejmë X-in, duke mbledhur të tre këndet e tre këndshit, dhe kjo shumë do dalë 180 gradë. Pra, për tre këndshin ABC, kemi të drejtë të shkruajmë X plus 54 baras me 180 gradë, dhe duke kryer veprimet, përcaktojmë që vlera e x-it është 63 grad. Mëtej përqëndrojemi në këndi A, tek i cili po shënojmë dhe një njësh këtu për të treguar që kam këndin A një, i cili përfaqëson këndin C, A, D, si kënd të trekëndshit që na intereson neve. Atëre këtu kemi këndin A një, kemi masën e këndit BAC që është X, në mësak 63 grad, kemi dhe këtë këndin që plotëson 360 gradën, një këndi jashtëm për figurën tonë është 267 gradë dhe mund t'i mbledhim të tre këndë, pra masa e këndit A një mblidhet me X-in që të ta zvëndësojmë më te me 63 gradë, shtohet dhe 267 grada dhe marim 360 grada. Pra këtu mund të zbëndësojmë x-in, të kryen veprime dhe të përcaktojmë që masa e anjeshit do tjetë 30 grada. Pra në interesojnë këto qarë gjetëm dheri tani për ushtrimet x-i 63 grada dhe masa e anjeshit 30 grada, përmbajmë vetëm këto të dhena për të kryuar pak hapsir në vazhdimin e problemit. Pra do kalojmë në gjetjen e këndit D që përfaqësohet si me tre shkronja ADC. Këtë kënd, masën e këtij këndi po e shënojmë me y, jemi në trekëndshin ACD, një trekëndësh dybrinjëshëm ky, gjë që do të thotë se edhe këndi tjetër i bazës, këndi ACD do të ketë të njëjtën masë, pra shënojmë dhe këtu y. Dhe shuma e këndeve të brendshme të një trekëndshi është 180 gradë, pra masa e anjeshit plus y-in baras me 180 gradë, zëvëndësojmë masën e anjeshit me 30 gradë, dhe kemi 30 gradë plus 2y baras me 180 gradë, nga ku 2y është 150 gradë dhe vetë vlera y-it është 75 gradë. Pra zbuluam që masa e këndit ADC është 75 gradë. Kalojmë në kërkesën tjetër, a mund të pohoni se drejtëzat DC dhe AB janë paralele? Atëherë, në figurë kemi dy segmente DC dhe AB dhe le t'i mendojmë si pjesë të dy drejtëzave dhe pyetja është nëse janë apo nuk janë paralele. Mund të shikojmë këto pjesë të drejtëzave të ndërprera nga një prerëse që konkretisht është AC-ja dhe këndi X, këndi që ka masën x në këtë pozicion dhe këndi c këtu që ka masën y duhet të janë në fakt këndë ndrues të brendshëm të kësaj situate. Pra kemi dy drejtëza dhe një prerëse. Nëse këta do jenë të barabartë, drejtëzat janë paralele. Nëse nuk janë të barabartë, drejtëzat nuk janë paralele. Atë nga çfarë kemi gjetur, kuptojmë që x-i është 63 gradë, y-i 75 gradë, pra nuk kemi këndë
të barabartë, gjë që do të thotë që drejtëza AB dhe drejtëza DC nuk mund të jenë paralele me njëra tjetrën.